A është në Serbin partner në konsolidimin në shtetit të Kosovës? Kon? Serbin. Po vaj, gare më duhet. Jo, në mardhone ndërkëmtare, dheri tash, po i referon a Zotja Radinaj, qeverive të drejt tash me kom. Êshtë ofendim, dhe i thonë, kryeministit të Kosovës, tashëm ose të nominumit, a ki partner. Nuk e kom partner Serbin. E kom Shqipnin. Vlahe, motere, qka të dush, i kom Shqiptarët më aspari, i kom ata që më dojnë, e kom Kraçin partner. E kam Austrin, Gjermanin, qysh partner Serbin. Serbia është armik. Në raportin e bisedimeve, në raport... Me leje, do të kuptoni, e ka flet me armik. Edhe të pastrojmë ta, nëse, si ku Serbia ta kish pozicionin si të Kraçis, me gjithë që ka ndohë lufta, kishim menu qysh me e quajt partnerë. Po se ke partnerë, e ki armik, është ka të pengon. Sharoja dheti i Mospari, sharoja Mizve, sharoja Brukserit, Serbia ka të pengon. Qysh mu dhe konë me ka që të pengon? A shle me e, shle me jetu, shle me u zhvillu, ishte i duhet gjithë ka. Së është taj partner? Aja është armik. Brukserit duhet me reflektu këto mardhanje. Nëse e lejojnë Serbin...